إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله على آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Falënderimet, lavdrimet, adhurimet, hamdi qoftë vetëm për Allahun Azza wa Jall. Ndërsa salavat e selamet e përzemërta i dërgojmë shëmbulltyrës tonë Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, familjes e tij, shokëve të tij dhe të gjithë atyre të cilët e ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit, Allah na bën prej tyre. Amin. Vëllezër të dashur besimtar, tema që do ta përkujtoj fillimisht vetën time, pastaj inshallah do të përkujtoj edhe juve, ka të bëj me vlerën e të dërguarit salat pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Pra vlerën që kur të përmendet pejgamberi aleyhi salam, ne të themi në vete sallallahu aleyhi wasallam ose aleyhi salam. Këtë edukat vëlezër në porosit në mënirë direkte Allahu gjelleshanuhu dhe thot: Inna Allahe wa melaiketehu yusallun ala nebi, ja ejuha alledhine amenu sallu alaihi wa sallimu teslima. Thot Allahu, o ju, me të vërtet Allahu dhe meleket i dërgojnë salat pejgamberit aleyhis salam. O ju besimtar, edhe ju dërgoni salat pejgamberit sallallahu alaihi wa sallam. E çfarë do të thot, apo cili është kuptimi i të thënurit tonë sallallahu alaihi wasallam ose alaihi salam? Cili është pra kuptimi? Kuptimi është kështu: kur Allahu thot inna Allahe wa melaiketa yusallun, Allahu i dërgon salat pejgamberit alaihi salam. Çfarë është kjo? Çfarë nën kupton? Allahu i thot për pejgamberin alaihi salam melekëve se ai Muhammedi është njeriu i nderuar, njeriu i respektuar, dhe unë dëshmoj para juve që unë e fali Muhammedin a.s. Unë e mëshiroj Muhammedin a.s. Unë e ruaj Muhammedin a.s. edhe gjatë jetës, edhe në varë, edhe pas vdekje, edhe në varë, edhe në botën tjetër. Unë e mëshiroj Muhammedin a.s. Pra këte dëshmon Allahu tek melekët. E qëfar është salati i melekëve qëtash? Qëfar nuk kupton salati i melekëve? Atëherë me Allahu thot, o melekët e mi, edhe ju dërgoni salat Muhammedit a.s. E kur melekët thuan sallallahu aleyhi wasallam, qëfar thuan melekët? Ata i luten Allahu të lartë madhërishëm që ta bekoj Muhammedin aleyhis salam, që ta fal Muhammedin aleyhis salam. Pasi që Allahu i lajmëroi që unë e mëshiroj, e fali, e bekoj, i u thot melekve, lutëmni mua për cilën për Muhammedin aleyhis salam. Edhe melekët i qojnë salat Muhammedit aleyhis salam. Pra duke thënë sallallahu aleyhi wasallam, e cila në kuptim është o Zot, mëshiroje, jepi paqë, jepi rahmet dhe jepi mirësi dhe mbroje Muhammedin alayhi salam. Pra i luten melekët Allahut, edhe më shumë Allahu ta shtoj për Muhammedin alayhi salam, do thot mirësitë e tij andaj Muhammedit alayhi salam, edhe kur ishte gjallë, edhe kur është në varr, por edhe pas ringjalljes. Ndërsa çfarë është salati kur Allahu i urdhron besimtarët? Si Zoti thoshte, Allahu dhe melekët i dërgojnë salat Muhammedit a.s. O ju besimtar, edhe ju dërgoni salat Muhammedit a.s. E kur ne o vlezër themi sallallahu aleyhi wasallam, kur ne themi, ne i kemi thënë Allahu të lartë madhërishëm, o Allah, të lutemi bekoje Muhammedin a.s. fale Muhammedin a.s. të lutemi mëshiroje atë, jepi mirësi ati edhe në dynja
edhe në var, edhe në botën tjetër kur dhe të ringjallet Muhamedi alayhi salam. Kësh urdhëri Allahut Gjelleshanu. E nëse ne o vlezër e dëgjojmë këtë urdhër të Allahut lartëmadhërishëm dhe i dërgojmë salat Muhammedit alayhi salam, a e dini se çfarë vlere të lartë ka dërgimi salavat pejgamberit? Është vlerë shumë e madhe. E për vlerën e dërgimit salavat, unë sot kam zgjedhur disa hadithe, mirë po edhe një hutbe tjetër do t'ja kushtojmë kësaj teme, se vërtet ka shumë hadithe dhe shumë vlera për dërgimin salavat Muhammedit alayhi salam. Në një hadith duke shpjeguar vlerën pejgamberit alayhi salam thotë kështu: Men salla alayya salaten wahide sallallahu alayhi ashra. Subhanallah. Nëse ju qëtash thoni sallallahu alayhi wasallam dhe pastaj edhe më shumë, ose e lexoni komplet Allahumma salli ala dhe Allahumma barik ala, dhe ti në atë salat i thuaj o Zot, dërgo mëshirë, rahmet, bereqet, mirësi, paqe për Muhammedin alayhis salam. Allahu, dëgjoj vlerën. Allahu të garanton dhe premton mu dhe ti, ti një herë ke bë këtë lutje për Muhammedin alayhis salam, Allahu ti të ka lëshu garancë, premton që 10 herë ka lëshu mbi ti paqe, shpëtim, rahati, edhe qetësi, edhe rahmet. 10 herë, jo një herë, po vetëm ti në moment që tha sallallahu alaihi wasallam, që tash aj më një herë të lëshoj ti 10 fish, 10 fish nga mëshira, rahmeti, paqja dhe bereqeti i Allahut ndaj teje. Me një vend tjetër pejgamberi alaihi wasallam thotë: Men dhe kertu indahu, kur unë të përmendem, vullus të marim këtë edukat, kur unë thot të përmendem, jemi duke bisedu edhe përmend dikush Muhammedi a.s. Kur thot unë të përmendem dikund, fel ju salli aleje, ju thuni sallallahu aleyhi wasallem, wa men salla aleje mërë, e nëse ju thoni njëher sallallahu aleyhi wasallem, thot sallallahu aleyhi ashra, Allahu pra dhe t'ja kthej 10 fish atë lutje dhe thot personit të cilën thot sallallahu aleyhi wasallam. Me një hadith tjetër thot pejgamberi alayhis salam: Men salla aleyhi salaten wahide, kush dërgon mbi mu salavat një her, sallallahu aleyhi ashra salavat, Allahu do t'i zbres ati 10 fishin e asaj lutjes. Wa hatta anhu biha 10 sayyi'at, do t'ja fshi 10 fish të këqijat e tij 10 herë, wa rafa biha 10 darajat, dhe do ta ngris atë të Allahu 10 fishin nga pozita që ai ishte. Këto ishin disa vlera vëllezër të salavatit nga pejgamberi, për atë nuk duhet ndalur gojën ton duke i dërguar salavat pejgamberit alayhis salam.